Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit shpalosi programin e saj edhe me banorët e zonës së rrotës së kuqe në plazh. Grida Duma tha se do të zgjidhet problemi i kanalizimeve dhe ujit të pishëm, do të ketë drejtësi mendimin ekonomike e cila do të jepet çdo qytetari pa dallim. Ajo shtoi se më 21 qershor ne do të jemi lajmi i mirë për të gjithë qytetarët, demokratë socialistë. Ka mision ta bëj këtë qytet i herë qytet me kanalizime dhe me ujë. Për 6 muaj do t'ju sjell ujin 3 herë në ditë, për 4 vjet do kemi 24 orë ujë. Kush ka pagu faturë ujë kur ka marrë ujë me botë, do t'ja xerroj që të gjitha faturat. Kemi thënë 15 shkolla dhe me emergjencë këtu do kemi 8 vjeçare, kopshin dhe gjimnazin të ujë. Ju them me sinqeritet që ai fond që është, ai buxhet që është, do ndahet me ndihmë ekonomike për të gjithë që janë në nevojë. Dhe ajo që ligji ja njeh gjithëve, do t'ja japim gjithëve dhe mjaft më me këtë një palë rrinkë shkallën, një palë gjoja plotësoj kriteret, një palë janë socialist, një palë janë demokrat, një palë si atmit, një palë janë tmit, se në fakt tu në bashkinë e Durrësit atë socialistët nuk janë drejtu. Janë a 5 shokë të atizotris, ata janë në toj që drejtohen, po edhe socialistët sot të shgënyëm janë gjithë dhe besoj që me 21 qershor ne do të jemi lajmi mirë për të gjithë qytetarët që janë qytetarë bashkisë Durrësit. Se kam bërë deklaratë publike, stop ndërtimit në plazh, stop ndërtimit në qendër, mjaft më betonizim, se nuk e lejojmë më këtë shkatërim qytetit.